Kemi 4 minuta, do e të ndani kohën 2 minuta, 2 minuta. Kryeministri Rama dëgjova pak ditë më parë për një ndryshim në rishikimin e skemës organizimit të plazheve. Çfarë do të thotë kjo për vitin e ardhshëm? Atëre, që të përgjigjem shpejt, ne kemi gjithë verën, edhe verën e kaluar dhe këtë verë, që vëzhgojmë në mënyrë shumë të detajuar mënyrën se si funksionon menaxhimi i plazheve, të cilat ndahen midis menaxhimit që bëjmë bashkitë e bregdetit dhe subjektet private, të cilët për të shtuar një atraksion më shumë në hotelin e tyre ofrojnë edhe plazhet. Nga ana tjetër, ajo që thash pak më parë, pra diversifikimi i ofertës na tregon që turistët nuk vinë gjithë për të ndetur 15 ditë 24 orë në plazh, por duan të shohin edhe gjëra tjera. Dhe parimi që plazhet, aksesi në plazh është një akses, një drejt publike për secilin, duhet të prevalojë. Ne kemi bërë ndryshime nga viti 2021-2022, e rritëm nga 20 në 30% hapësirën e plazheve publike. Për hir të së vërtetës, gjatë këtij viti ka qenë 50%, pra në realitet 50% e gjithë vijës ka qenë plazh publik, por kemi menduar bazë vëzhgime dhe observacionit sezonit që duhet një riorganizimi mënyrës se si duhet ti japim këto. E thënë me fjalë të thjeshta, biznesi kryesor i një operatori që do të bëj biznes në fushën e turizmit detar nuk mund të jenë shezlongët. Shezlongët, pra mundësia për të ofruar çadër dhe shezlongët, duhet jetë një instrument, një atrakcion ndihmës, një biznesi më të qëndrueshëm i hotelit. Hoteli është biznesi kryesor, restoranti është biznesi kryesor, i cili jo domosdoshmërisht duhet të ketë një plazh. Në rastin e investimeve serioze të hoteleve të mëdha, sigurisht atyre do t'u jepet mundësia të aplikojnë për të pasur një plazh të menaxhuar përpara në funksion të hotelit, por jo të përmbyset, si thua, balanca që shezlongu, sepse nëse bëjmë shezlongët dhe çadrën biznesin kryesor, sigurisht aty pastaj ka hapësirë edhe pra, për. Pra, thonë thjesht do kemi më shumë hapësira publike. E dyta, do të kemi më shumë hapësira publike, por një detyrë më të madhe për bashkitë, së cila do të kenë një përgjegjësi më të madhe në menaxhimin e këtyre hapësirave, por edhe të ofrimit të shërbimeve, siç mund të jenë shezlongët apo çadrat, tashmë nga bashkitë, por në mënyrë shumë më të kontrolluar. E dyta, transparenca në çmime. Ka pasur shumë komente shezlongët, nuk është e vërtetë që kudo shezlongët kanë qenë me çmime të larta. Në gjithë bregdetin e Velipojës, të Shëngjinit, të Durrësit, të Kavajës, çmimet kanë qenë më se të aksesueshme, sepse nuk jemi në territor dhe inspektojmë. Nëse sikurse dhe për shumë shërbime tjera ka një çmim më të lartë, rëndësi ka që ka një çmim mesatar, ka dhe një çmim më të ulët. Klienti e zgjedh vetë se ku do shkojë. E rëndësishme është transparenca tek çmimet. Dhe kjo do të jetë, pavarësisht se edhe sot që flasim është kërkesë, kjo do të jetë një ndër elementet që do të kontrollohet. Prandaj, një riorganizim i mënyrës se si do të aplikohet dhe se si do të shpërndahen stacionet e menaxhuara nga privatët, është pak a shumë kjo që ne kemi ndërtuar gjatë gjithë gushtit dhe që kryeministri e bëri të ditur në podcastin e vetë së shtunës dhe që ne po e përkthejmë në një VKM që do dali brenda shtatorit. Ju kuptoj. Zoti ministre, pyetja e dytë ka të bëjë padyshim me promovimin e Shqipërisë. 30 sekonda këtu se kam një pyetje për Partinë Socialiste. Promovimin e Shqipërisë dhe ai grupi i strukturuar që le të themi në fillim bëri diçka për dëmtuar turizmin në Shqipëri. Sa ka ndikuar ai grupi dhe si ka qenë promovimi ndërkombëtar? Nuk, ajo ka ai grupi strukturuar që më shton në mendje pastaj një tjetër epitet që përdoret rëndom kur flasim për grupe struktura apo s'po e përmend, është vetëm thjesht ka prishur humoret e publikut i cili preferon që ai aty publiku që e merr lajmin më së shumti nga rrjetet sociale. Nuk ka bërë asnjë lloj dëmi Shqipërisë, përveç se i ka bërë dëm vetes vet dhe ata ja u lë Zotit që t'ja u laj hesapet, sepse është një mungesë theksuar patriotizmit, flasësh keq për vendin tënd. Po kjo është një çështje tjetër që nuk e prek fare gjithë suksesin që ka pasur turizmi, gjithë lajmet e mira dhe aq më shumë gjithë projektin e madh që ne jemi duke ndërtuar që ka filluar tashmë për 6 muaj për të përgatitur Shqipërinë si vendin nderit në panairin më të madh në botë të turizmit, në panairin e Berlinit në mars të vitit 2025, kur Shqipëria pas një diskutim do shkëlqejë si në të gjitha eventet e tjera ndërkombëtare dhe kjo në shërbim të Shqipërisë
të diplomacisë, po sidomos të shqiptarëve dhe të biznesit shqiptar në këtë sektor. Zonja Gumbaro, Gjiro Kastra, objektivi Partisë Socialiste 3-1 apo 4-0? Objektivi Partisë Socialiste në Gjirokastër ka të gjitha shanset që këtë vit që në zgjedhjet e ardhshme të kapi 4 mandate, për shkak se të gjithë ecuria dhe rritja elektorale e Partisë Socialiste në qarkun e Gjirokastrës ka treguar me vepra, me punë, me mbështetje, por edhe me rezultate elektorale duke nisë nga 2017 deri në 2023, që ne i kemi të gjitha potencialet për të synuar, për të marrë të 4 mandatet për Partinë Socialiste në qarkun e Gjirokastrës. Zonja Gumbaro, shumë falim. Çdo fundjavë jam në kontakt me gjithë njerëzit, me strukturat, pse jo? Faleminderit juve. Zonja Gumbaro, shumë faleminderit për kohën tuaj. E di që keni shumë angazhime dhe e vlerësoj shumë që gjetët kohë për të qenë në studion e Euronews, për të folur për shqetësimet, për mbetjet, problemet e mjedisit, por edhe për turizmin dhe çfarë duhet bërë më mirë. Ju uroj shumë punë shumë të mbar dhe padyshim jeni gjithë mirë pritur në studion ton. Faleminderit. Shkojmë në një hapësirë shumë shkurtër publicitare, do i kthehemi për të folur për zhvillimet mes Kosovës dhe Serbisë.